O, thash krejt organet hiqi veç let jetoj. Moment shumë i rënd për shembull ka qenë kur është dashur me i heq flokt. Se krenohesha me flokët e mia, nana jam më thëke Kassandra nonës, e man mendat serialin, kom pas do flokët bukra gjata dhe i kom pas një 20 kila ma pak. Se tash edhe kur ma bënte, Kassandra nonës, hala se harrojat ftyrën e nanës kur më thoshte ashtu, e kur erdh momenti mi heq, natyrisht që mu më dhimbseshin, por kur i shihja fëmit, kur e shihja veten që jam para një situate që ishte jeta vdekje, as që mendoj as për flok, as për as gjëbile kur pata shku te mjeku, ndoshta duhet të operohen të gjiri plotësisht, thash krejt organet hiqi veç let jetoj, veç let ta kem zemrën edhe trurin që ti ndjej edhe si me thonë, ti adhuroj ato gjëra që kanë me marrë në të ardhmen, as që e kom pas probleme. Ku e ke gjetë forcën? Kush ka qenë njëna prej arsyeve pse njerëz dorëzohen është sepse ju hub kuptimi i jetës. Kush ka qenë kuptimi që ti ke dhënë vetës, motivi, po e kaloj? Fëmit janë gjithmonë. Kush do që ka fëmi, lufton për ta më shumë se për vete. Sepse ne që ashtu e marim, ne jemi posesiv si prind, po jemi edhe shumë dhënës, donator. Ne japim shumë për fëmit tanë, edhe jemi në gjendje gjithë shka me bo, vetëm ata, sepse ata s'kan kërku marrën këtë botë pa pas qefna. E unë i kom lind 2 fëmijë me shumë dashni, kështu që kom pas qef që ata t'jen të rrethum, që ta ken nanën në momentet më të bukura tyne, ta ken nanën kur ti marrin ato 5 që në shkollë, ta ken nanën kur të kryen maturën, kur të regjistrohen fakultet, kur të fejohen e martohen. Për këtë arsye thash kirurgu më ka shëru me gojë kur më ka thënë ti do të vallëzosh në dasmën e vajzës tënde.